Kreu i të djathtëve Lulzim Basha në mbështetje të kandidatit Genzder Omemaj në Vlorë u shpreh se të majtët e shohin Vlorën si një çift ligë për përfitim personal. Basha u ndal tek shëndetësia e cila është në ditën e saj më të zezë. Po ashtu lideri të djathtëve u shpreh se 5 milion dollar janë vjedhur nga fondi i kompensimit për sëmundjet e rënda. Pa më vdes djali, 25 vjeç. Nuk kam qa t'i bëj më, punoj për 150 milet, nuk ma shtron dhe spital, as nuk i japin, as raport, as kem. Kjo është qeveria Edi Ramës, jemi të zhgënjur që të gjithë nga Edi Rama. Realiteti është ky, por nga ana tjetër 5 milion dolar i kanë vjedhur nga fondi kompensimit për insulinë dhe për sëmundjet e rënda. Basha ka ftuar qytetarët e Vlorës të votojnë për Genzder Omemajin dhe t'i hapin rrugë ofertës së re për zgjidhjen e problemeve të qytetarëve në Vlorë dhe Shqipëri. Vota për Genzder Omemajin është vota për ndalur të keqen që po përparon çdo ditë në familjet tuaja, por është po kështu vota për zbatimin e platformës tonë, për ulën me 25% çmimit të energjisë dhe faljen e kamadvonesave, heqjes të VSH-s për mallrat e shportës, rritjes së rrogave të pensioneve. Kto janë propozimet tona? Kandidati për kryetar të Bashkisë së Vlorës Genzder Omemaj prezantoi platformën e tij për zhvillimin e Vlorës, ulje taksash dhe tarifash në minimumin e mundshëm ligjor, zhvillimin e infrastrukturës dhe investime në funksion të turizmit ishin disa nga pikat e platformës së Der Omemaj. Një grua po më shpjegonte se si kishte shitur 2 litri gjak dhe këto lek i kishte marrë dhe i kishte çuar për të paguar energjinë elektrike sepse kishte frikë të shkonte në burg. Do të bëjmë të mundur një fond rimbursimi për energjinë elektrike me vlerë 3500 lekë për familje.